Nëse do doja që para vitit 2026 të kem një biznes online, duke qenë studente, mama ose me një punë 9-5, ja saktësisht çfarë do të bëja. Do të mësoja një aftësi që shitet në treg, sepse e gjithë kjo nuk fillon me ndonjë ide geniale, fillon me një aftësi. Por nëse do kisha tashmë një aftësi, për shembull editim videosh, do zotroja Canva si program, do pyesja veten si mund ta kthej këtë gjë që unë di të bëj në shërbim. Nëse nuk do kisha asnjë aftësi, atëherë do të zgjidhja një të vetme dhe do të përqendrohesha që ta mësoja sa më mirë. Do përkushtohesha 30 ditë që ta mësoja intensivisht, qoftë 30 minuta në ditë çdo ditë, sepse parat online vijnë pikërisht nga aftësitë dhe jo nga fati. Më pas do të punoja falas për 3 deri në 5 klientë për të ndërtuar një portofol pune. Dhe keni parasysh, shërbimi pa pagesë nuk është zero vlerë, është një investim që ju po bëni për të ardhmen tuaj. Për shembull, do i thoja ndonjë biznesi lokal, do të menaxhoj Instagramin tuaj për 30 ditë dhe në fund do t'ju tregoj rezultatet. Këtë gjë mund ta bëj jo domosdoshmë vetëm me biznese të panjohurish, por duke filluar nga njerëzit e mi të afërm ose shoqëri që kanë biznese dhe që mund të pranojnë një marrëveshje të tillë. Dhe kjo është shumë normale sepse njerëzit nuk blejnë fjalë, ata duan prova. Portofoli punës dhe reviewt që do akumuloj vlen më shumë se çdo gjë tjetër. Pastaj, do të dokumentoja rrugëtimin tim në rrjetet sociale. Pra, nuk do të përpiqesha që të dukem si eksperte, thjesht do të dokumentoja procesin dhe rrugëtimin tim. Çfarë po mësoj sot, çfarë funksionoi te klienti im, gabimet e mia dhe çfarë kam mësuar. Kur dokumenton, je i sinqert, je real dhe kjo gjë vlerësohet shumë, sidomos sot në kohën e AI. Më pas në janar do të mund të lançoja një landing page të thjeshtë në të cilën do të listoja se kush jam unë, çfarë shërbimi ofroj dhe rezultatet që kam arritur për klientët e mi, ku mund të listoja testimonials që kam mbledhur prej tyre dhe ndër të tjera edhe pjesë nga punimet e mia. Sigurisht do vendosja edhe një call to action në mënyrë që njerëzit të kenë mundësi dhe të rezervojnë një call me mua ose të mund të kenë komunikim të drejtë për drejtë për të gjithë ata që interesohen për shërbime të ngjashme.